emërime dhe promovimet e gjyqtarëve në Shqipëri, veçanërisht ata të gjykatës së lartë, roli i Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe lufta ndaj korrupsionit në sistemin e drejtësisë janë çështje që shqetësojnë më shumë Komisionerin e të Drejtave të Njeriut në Këshillin e Evropës, Nils Muiznieks. Në raportin e tij për Shqipërinë e shprehet se niveli i lartë i korrupsionit i raportuar përgjysorin pengon seriozisht funksionimin e durt të sistemit të drejtësisë dhe minon besimin e publikut tek drejtësia dhe sundimi i ligjit në Shqipëri. Ndërsa mirëpret ndryshimet e vitit 2012 në Kushtetutën e Shqipërisë që kufizojnë imunitetin e gjyqtarëve, komisionerin kurajon autoritetet që të rrisin përpjekjet për të siguruar kryerjen e hetimeve dhe ndjekjeve penale të efektshme për të gjitha rastet e korrupsionit në gjyqësor. Komisioneri i Strasburgut shprehet për nevojën e veprimeve më të vendosura, duke përfshirë më shumë transparencë në emërimin dhe vlerësimin e gjyqtarëve dhe procedurat të bazuara në merit. Ai rekomandonte politizimin në funksionimin e gjyqësorit, duke filluar me forcimin e pavarësisë së Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Antarët e këtij Këshilli duhet të votojnë me shumicë të cilësuar në parlament dhe duhet të ushtrojnë një ndikim më vendimtar në emërimin, promovimin, procedimin disiplinor të gjyqtarëve, duke përfshirë ata të gjykatës së lartë. Çdo ndërhyrje politike pa vend në funksionimin e gjyqësorit duhet të shmanget. Kjo nënkupton dhe heqjen e përfshirjes e ministrit të drejtësisë në procedime disiplinore të gjyqtarëve, shprehet komisioneri. Ai gjithashtu vënë në dukje me shqetësim se sistemi aktual i emërimit të gjyqtarëve të gjykatës së lartë dhe prokurorit të përgjithshëm me votat e shumicës së thjeshtë parlamentare mbart rrezik serioz për ushtrimin e një ndikimi të papërshtatshëm politik. Ai u bën thirrje autoriteteve që të miratojnë ndryshimet e nevojshme kushtetuese me qëllim që roli kryesor në emërimin e gjyqtarëve të gjykatës së lartë i jepet Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Ndërsa autoritetet thonë që të ndërmarrin masat e duhura legjislative të cilat do të mundsonin votimin dhe miratimin me shumicë të cilësuar në parlament të prokurorit të përgjithshëm të emëruar nga presidenti i Republikës. Reforma në drejtësi u cilësua mbrëmë si një ndër prioritetet e parlamentit nga kryetari i parlamentit Zot Ilir Meta. Lidhur me këtë çështje, presidenti Bojan Nishani tha sot se reformat për transparencën dhe pavarësinë e institucioneve janë të domosdoshme dhe do të kenë mbështetjen e tij, por në çdo rast kur mund të tentohet marrja nën kontroll politik nga ana e sistemit të drejtësisë, kjo do të jetë papranueshme, pasi në gjykimin tim marrja e sistemit të drejtësisë nën kontrollin politik është forma më e lartë e korrupsionit. Në raportin e Komisionerit të Strasburgut ka vërejtje për ritmin e shumë të ngadalt me të cilin Shqipëria ekzekuton vendimet e gjykatës europiane të drejtave të njeriut për mangësitë në zbatimin e legjislacionit të ndihmës juridike, të cilat sipas tij pengon qasjet efektive në drejtësi, veçanërisht nga grupet në nevojë, ndërsa konsiderohen një problem të kaheshëm atë të keqtrajtimit dhe pandëshkueshmërisë për shkeljet e rënda të drejtave të njeriut të kryera nga oficerët e zbatimit të ligjit, duke përfshirë ato që lidhen me ngjarjet e dhunshme të 21 janar 2011 në Tiranë, të cilat, si shprehet ai në raport, vazhdojnë të jenë një shqetësim serioz. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.